Nderuar shikues, për çështjet më të ndjeshme të sektorit ekonomisë, por dhe për deeurozimin do të diskutojmë në këtë hapësirë interviste me të ftuarin tim për ditën e sotme, Arjan Kadareja, ekspert i ekonomisë, cilin e falenderoj dhe e përshëndes. Mirëdita. Euro ka arritur nivelin më të fundit në dekadën e fundit. Në mesin e debateve për këtë çështje, cili është opinioni juaj si ekonomist? Është, domethënë, niveli më i ulët i euros kundrejt lekut në 10 vitet e fundit. Domethënë në 2008-ën ka qenë në këtë nivel. Mendoj që mbas një periudhe konstante të euros me lekun në nivelet 140, 1 euro 140 lek, në nivelin 126-127, është po fillon po sjell shqetësime në ekonomi, mendoj. Qoftë përsa i përket ekonomisë reale, sepse prek eksportet, ja vështirëson punën eksportuesve shqiptarë. Ka efekte anësore dobësimi i monedës europiane dhe forcimi i asaj vendase? Po, ky është një nga efektet, do më thënë vënë vështirësi eksportet, i bënë më pak konkuruse. Eksportuesit nuk kanë fuqi të transmetojnë çmime më të larta në tregjet e euros, ku eksportojnë, ndërkohë përballojnë koste më të larta, sepse të ardhurat kryesore i kanë në euro dhe kostot kryesore i kanë në lek, dhe me që leku është forcuar ndaj euros, rreth 10%, në dy vitet e fundit i bie që ata të rriten kostot prafërsisht me 10%. E qërë, ta janë drejta pretendimet e eksportuesve se po goditen rënd nga kjo masë? Po, a mund sjellë kjo një rritje të çmimit për produktet që ata eksportojnë? Është e vështirë që ata transmetojnë rritje çmimi, sepse eksportojnë në tregje të mëdha, janë të vegjël dhe është e vështirë. Po ata mund të ndodhen në vështirësi konkurimi, domethënë në qoftë se leku vazhdon forcohet ndaj euros. Ndërkohë kanë rritje të kostove, siç thash, sepse kostot i kanë në lek dhe të ardhurat i kanë në euro, por të njëjtën sasi euro fitojnë më pak lek kur bëjnë konvertimin dhe si thua, ka rritje të kostove për ta. E qartë, ndërkohë çfarë ndodh me bilancin e importeve, pasi jemi një vend që importojmë shumë. A mund të kemi përfitim në këtë aspekt? Aty kemi përfitim sepse importet kryesisht i bëjmë nga zona euro dhe pra na kushtojnë më lirë në termat lekut. Pra kjo është një e mirë, por vjen edhe një problem sepse një pjesë e shportës së konsumit në Shqipëri dominohet nga importet dhe sjell një efekt deflacioni. Dhe më thënë, në kushtet kër inflacioni është i ullët, ky sjell një efekt të mëtejshëm ullje çmimesh dhe mund sjell një problem për arritjen në objektivit të bankës qëndrore. Është për të shqetësuar kjo pikë që përmendi? Dhe me ndonë se është marë parasysh nga autoritetet financiare në Shqipëri? Unë mendoj që duhet përcaktuar një kurs i përshtatshëm këmbimi ndërmjet lekut dhe euros, një kurs që t'i bëjë mirë përgjithsisht ekonomisë shqiptare, dhe si thua nga politikë bërësit duhet të dihet ky kurs këmbimi, sepse ka faktor që përmirsohen nga zhvlerësimi i euros, ka faktor që përkeqësohen, dhe duhet të dihet si thua ku balancohen këto faktorë. Si është bilanci? Ka më shumë anë negative apo pozitive? Dhe cilat janë anët pozitive që ndoshta mund na vinë nga një monedhë vendase më fortë? Po, kemi importet më të lira, në kushtet kur i portet kryesisht i bën nga zona euro i kemë më të lira. Leku është forcuar edhe ndaj dollarit. Anë pozitive tjetër është që qeveria paguan më pak koste. Domethënë shërbimin e borxhit që e ka në monedhë të huaj e bën në kushte më të lehtësuara sepse kryesisht ardhurat qeveria i kanë lek. Kështu që për qeverinë është e kundërta atyre e asaj që është për eksportuesit. Ndërkohë një monedhë vendase më e fortë çfarë nuk kupton? Po, nuk kupton që shumë faktor kanë vepruar në të njëjtin kohë. Dhe për një kohë relativisht gjatë, do më thënë rreth 2 vjet, 2 vjet e ca, kur filloj për herë të parë, do më thënë përmënd përmirësimin e bilancit relativ të bilancit trektar, përmirësimin, do më thënë investimet e rëndësishme që kanë sjedh flukse hyrëse të euros, përmënd një përmirësim relativ të dërgesave të emigrantve që janë flukse hyrëse dhe këto, nuk përjashtojnë dhe ekonomia informale ose e zez, flukset hyrëse të kësaj, të gjitha faktor në këtë periudhë kanë vepruar në të njëjtin kohë. Dhe kjo do të thotë që
të gjithë janë, si thuash, përgjegjës në fojza për këta. E qërë, me qësë përmëndët emigrantët, pritët kemi një valë për tyrë, sikur se ndodhë gjdo vitë në muajt e verës. A mund bjerë sërisht euro, duke marë parasysh remitansa që do të vinë? Unë mendoj që një pjesë e kësaj është faktorizuar, tashmë në shmimin që shojmë. Dhe më thënë, një pjesë e rënjës e euros mund tjetë edhe pritëshmërit për turizmin, që do realizohet në muaj që vinë. Pra pritëshmërit reflektohen në kursin e tanishëm, pra janë reflektuar. Nuk mund përjashtohet që mundet që pritëshmërit mos realizohen, ose tjenë më pesimiste se që do tjetë realiteti, ose më optimiste se që do tjetë realiteti. Dhe në atë rast do të kemi korrigjim të mëtejshëm, por korrigjimi kryesor, dhe më thënë faktorizimi kryesor, ka ndodhur që tashmë. E qërë, nërkohë që të sjellim situatën nga makroekonomia tek qytetarët e thjeshtë, ka patur paralajmërime të ndryshme për qytetarët, që të mos bëjnë konvertime pasi mund të humbasin, si duhet sillet një qytetar i thjeshtë, në mendimin tuaj, natyrisht pa mbajtur përgjegjësi për këshillin që mund të jepni, përballë kësaj situate, pra përballë zhvlerësimit të euros dhe forcimit të monedhës? Për qytetarët shqiptarë shpenzimet kryesore i kanë lekë. Ka sens që kursimet e tyre t'i mbajnë në formë leku, mos marrin rrezik kursi këmbimi. Asnjëherë nuk duhet ndodhi që të marrësh rrezik te kursimet e tua. Në një kohë që shpenzimet kryesore i kanë lekë. Pra, kujdesi i qytetarëve duhet të jetë që të ruajnë fuqinë blerëse të kursimeve dhe ruajnë më mirë nëse i mbajnë në lekë, në monedhën kryesore në të cilat planifikojnë të bëjnë shpenzimet. Duhet harruar që leku është një monedhë me inflacion të ulët, pra është një monedhë e përshtatshme në cilën mund t'i mbash kursimet e tua, sepse e ruan fuqinë blerëse. Sa më i ulët inflacioni, aq më mirë është për fuqinë blerëse të kursimeve. Marrja e pozicioneve nuk rekomandohet as për specialistë, sepse është shumë e vështirë të parashikohet kursi këmbimit. Aq më tepër kur pleksen shumë faktor ekonomik dhe politikat ekonomike që mund synojnë një nivel të caktuar, pra ata që marrin pozicione duhet jenë të ndërgjegjshëm që marrin rrezik shumë të madh për sipër. Është shumë e vështirë të parashikohet lëvizjet e kursit këmbimit. Është të ka patur një paralajmërim të qartë nga guvernatori i Bankës së Shqipërisë Genseko, i cili këshilloi që të mos ketë konvertim. Si mund të humbasin para qytetarët shqiptar në rast se bëjnë diçka të tillë? Po mund të humbasin nëse marrin pozicione në lek. Pra konvertojnë nga euro në lek me kursin e tanishëm, duke shpresuar që leku do vazhdoj të forcohet më tej, dhe kur të bëjnë konvertimin e kundërt, më vonë të kenë një diferencë në sasi eurosh, dhe më thënë një fitim neto në sasi eurosh. Kjo është logjika e thjeshtë? Kjo është logjika e thjeshtë. Kjo ndiqet edhe nga ata që marrin pozicione spekulimi edhe në bursa dhe në tregje. Çështja është që nuk dihet nëse euro do zhvlerësohet akoma më tej. Do varet për shembull nga pritshmëritë për turizmin, do realizohen apo jo. Nëse nuk realizohen, euro i bie të forcohet. Nëse trendi i tanishëm i bilancit tregtar nuk vazhdon për më shumë sepse eksportuesit ndodhin në vështirësi, atëherë i bie që euro të forcohet. Nëse politikë bërësit gjykojnë që kursi i tanishëm nuk është i përshtatshëm, ata mund ndërhyjnë dhe mund ta forcojnë euron, të adopsojnë lekun relativisht. Pra, të gjitha faktor është e vështirë të parashikohen, pra marrë e një pozicioni është marrë i përsi për e një reziku, nëse i ke kursimet e tua, i ke për të sa qëllime, shpenzimesh, që do t'i bësh në të ardhmen, nuk ka sens që të marrë pozicione në monedhë të ndryshme nga ajo në cilën do bësh shpenzime dhe shtetet shqiptarë, monedha kryesore është leku. Meqenëse, për ekspertë caktuar, prania e euros në vend është mjaft e madhe, disa prej tyre thonë se është mbi 10% nga ajo që këshillohet. Në qasjen tuaj, a është shumë i pranishëm euroja në ekonominë shqiptare? Po, euro është e pranishme, dhe më thënë në tregun e depozitave, aty ku shikohet që depozitat bankare në euro dhe në dolar janë më shumë se ato në lek. Edhe në tregun e kredive, është e njëjta gjë, do të thonë kredit në euro dhe në dollar janë më shumë se kredit në lek, në vlerë. Kjo do thotë që dy tregjet kryesore financiare në Shqipëri janë të dominuar nga euro dhe dollari. Kështu e kuptoj dhe politikën që ndërmori Banka e Shqipërisë për uljen, si thua, të ekonomisë e euros dhe rritjes relative të ekonomisë lekut.
Pra unë mendoj që është shumë erozuar ekonomia shqiptare, nuk le hapësirë për politika ekonomike të agjendëve ekonomik shqiptar, pra të nuk le hapësirat mjaftueshme, qoftë për Bankën e Shqipërisë, qoftë për qeverinë shqiptare. Meqenëse ne si vend kemi shprehur dëshirën për të bashkuar Bashkimin Evropian dhe sigurisht duhet të mbërrim dhe në disa standarde. Gjitha këto zhvillime si përkthehen kur synojmë integrimin? Më thënë, momenti që do bëjmë tranzicionin drejt ekonomisë evropiane, duhet kemi një monedë vendase të fortë, apo duhet kemi një pranim më të madh të eurës? Më thënë, integrimi do ndodhi fillimisht, do më thënë, nga pikpamja ekonomike, ekonomisë në përgjësi, dhe më tutje do ndodhi integrimi monetar. Një parakushti mirë për arritjen e integrimit është që të mbash një inflacion në kontrol. Dhe këtë Shqipëria përgjithsisht e ka arritur. Një parakusht tjetër është një stabilitet i parametrave kyresor makroekonomik. Kushtet të tjera janë që të ketë stabilitet të zhvillimit ekonomik, normat të kënaqshme rritje ekonomike, në mënyrë që të zvoglohet ajo diferencë madhe që ekziston ndërmjet nivelit të ardhurave për frymë në Shqipëri me nivelin mesatar të ardhurave për frymë në vendet e Evropës. Gjithashtu informaliteti, vendet e evropiane kanë një informalitet shumë më të ulët se sa informaliteti aktual në Shqipëri. Një nga drejtimet duhet të jetë zvoglimi i informalitetit në mënyrë që ekonomia që do shkoj do futet në vendet e BE-s, që ngjaj sa më shumë atyre në mënyrë që edhe ne të përfitojmë shumë, por edhe ata të mos dëmtohen, ose si thua, edhe ata të kenë përfitimet e tyre. E qartë, po sfidat e kompanive shqiptare që nesër pas nesër do të konkurojnë me kompanime më shumë eksperiencë, ndoshta nga Bashkimi Evropian, cilat janë sfidat e tyre? Po, ata duhet jenë konkurus, sepse, do më thënë, integrimi i plot në kupton që tregu shqiptar do tjetë një pjesë integrale e tregjeve evropiane dhe asnjë se pengon kompaninë huaj që të vitë konkurojë në Shqipëri dhe t'ju marri biznes nëse kompanitë shqiptare nuk kanë konkurencën e mjaftueshme. Pra duhet bëhen gjithnjëherë më shumë konkurruese. Jo vetëm kompanitë, po edhe biznese tjera, edhe bujësia duhet bëhen më konkurruese, edhe firmat e tjera, edhe fermat, edhe, dhe më thënë, gjitha firmat shqiptare, më Shqipëria edhe do ristrukturohet ekonomia, gradualisht ekonomia shqiptare, në mënyrë që të bëhet më konkurruese, në mënyrë që të konkuroj me firmat europiane. E qartë, po infrastruktura çfarë roli do të luajë? Ka një sër projektesh Shqipëria për të përmirësuar infrastrukturën, sa të rëndësishme janë ato për një ekonomi të fortë? Ato janë shumë të rëndësishme se ato japin frymëmarrje rritjes ekonomike, do të thënë e bëjnë vendin më tërheqës për investimet e huaja, që është një nga drejtimet nga mundërit e konkurrueshmëria e firmave shqiptare, por investitorët e huaj sjedhin dhe teknologjinë bashkë me investimet e tyre, dhe ky është një bonus i madh për rritjen teknologjike edhe të firmave shqiptare. Pra, përmirësimi i infrastrukturës e bën Shqipërinë më tërheqëse në këtë drejtim, dhe natyrisht i jep një impuls më të madh për integrimin e mëtejshëm në edhe të suksesshëm në Bashkimin Evropian. Qartë, ndërkohë dy projekte relativisht të mëdha në aspektin infrastrukturor janë në një rekonstruktim i autostradës Tiranë-Durrës, por dhe një linje kurudhore. Sa të rëndësishme janë këto, duke marrë parasysh që lidhin Tiranën dhe Durrësin, dy kryeqendrat ekonomike të vendit? Ristrukturimi i linjës kurudhore do të jetë lajm i parë, domethënë për kurudhat serioz që nga koha e komunizmit, domethënë shumë duket, pra është një gjë shumë pozitive. Dhe ristrukturimi i autostradës Tiranë-Durrës është një gjë e domosdoshme, mendoj, për mbarvajtjen e trafikut në këtë arterie. Është arteria kryesore, besoj, lëvizjes në Shqipëri. Kështu që këto janë domosdoshme, domethënë rikonstruksioni i autostradës është i domosdoshëm. Por nuk përjashtohen edhe punë të tjera në infrastrukturë në mënyrë që Shqipëria ka bërë hapa për para, po unë them që ndodhet akoma larg infrastrukturës së vendeve të tjera. E qartë, zoti Kalaret, falenderoj edhe njëherë për intervistë. Faleminderit për ftesë.